Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman E'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabi ajma'in Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi Qur'anil Karim Ba'd e'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث بني الاسلام على خمس شهاده وان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وصوم رمضان والحج صدق رسول الله فيما قال او كما قال Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar dhe motra besimtare, jemi në prag të muaj të bekuar të Ramazani Sherifit, dëshiroj nga thellësia e zemrave që të gjithëve, gjithë umetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, va bëj për hajër muajin e bekuar, muajin e rahmetit, muajin e mëshirës, ai është Ramazani Sherifi. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër musliman dhe motra muslimane, kam përzgjedhur një tematik të shkurtër që të preki, të jap një mesazh të shkurtër mbi gjithë besimtarët musliman, sadovak që na të kontribuojmë mbi këto fjalë të cilat janë fjalë të Allahut dhe të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tematikën do të preki, Ramazani është thëndrishe sezon i ri, apo jeta e re, apo thëndrishe shtator i ri. Allahu gjelle shanuhu wa gjelle gjelal, në ajetin të cilën e përmendëm më lartë, ku e ka bërë obligim, ku e ka bërë fars, për ne si musliman, ne si besimtar, ka thënë, o ju besimtar, o ju musliman, të cilët besoni, të cilët keni besuar, të cilët do të besoni, u është bërë obligim, muaj i bekuar i Ramazanit, ashtu si që ishte obligim para atyre të cilët kanë jetuar, para jush. Pra nga ky ajet kuranor, na kuptojmë edhe fillet e themelimit të institucionit të parë të Muhammedit alayhi salatu wassalam. Muhammedi alayhi salatu wassalami, kur i erdhi ky ajet kuranor, ishte në muajin e Shabanit. E në më këtë muaj të Shabanit, pejgamberi alayhi salatu wassalami kishte emigruar në Medine, në Medinën e ndritur, në Medinën Munawwara. Dhe këtu të ndëruar, Muhammedi alayhi salatu wassalam e kuptoi bukur qartë se muaj i Ramazanit, apo thonë ndryshe kjo obligim, apo thonë ndryshe kjo shtilë të cilën po e rëmbullakson fen islame, cila është ndërshtillat, një ndërshtillat e dinit Allahu xhalla xhelalu ve xhalla shanu. Edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam e kuptoi se e gjithë pejgamberët e mëparshëm e kanë pasur obligim, e kanë pasur fars agjërimin. Nuk dua të nderuar dhe të respektuar thellohem shumë se tek na, tek viset tona është traditë dhe kemi njohuri të shumta. Edhe xhamati jon, edhe ju si xhamat, edhe ju si besimtar keni traditë dhe keni njohuri mbi Ramazanin. Por du të preki një segment shumë të thjesht dhe shumë më dhe se Ramazani Sherifi është një sezon i ri të këtë gjithë besimtarët dhe të këtë gjithë muslimanët. është një sezon të cilën, apo thënë drishë si që kanë quajtur edhe djetarët të dinit Allahut e kanë quajtur si sultani 11 muajve të tjerë, muajin e bekuar të Ramazanit. Edhe të këna të nderuar dhe të respektuar besimtarë,
muaj i bekuar i Ramazani Sherifit duhet të mbretnoj dhe duhet të jest i veçuar në për shtëpia tona. Edhe pse tek të na, tek ne, Ramazani Sherifi kur hy në muaj i bekuar i Ramazanit, tek na ka vendet cilat e quajnë sofra e Ramazanit, topi Ramazanit, apo thënë ndryshe ëmbëlsira e Ramazani Sherifit. Por të kjo sofër, kush hin me një jetë të pastër, është i mëshiruar, është i begatuar, dhe është mëkat falës, sepse këtë mëkat, këto gjinahet të cilët i ka të kaluara, këtë ja garanton vetëm Allahu Gjelle Gjelalu, wa Gjelle Shan. Haditin të cilën e përmendëm më lartë, pejgamberi alayhi salatu wa salam i tha, feja islam është ngritur mbi 5 shtilla. Pra, një ndër shtillat elementare është edhe Ramazani Sherifi. Shtilla e parë është deklarimi i shahadetit. Kur jemi të nderuar dhe të respektuar të deklarimi i shahadetit, automatikisht na jep me dije që të kuptojmë se edhe Ramazani është një ndër shtillat ashtu siç po e kuptojmë edhe shahadetin. Po si mundet na të kuptojmë atë? Tek shahadeti kur po e përkthejmë në gjuhën tonë am, themi se besoj me zemër, deklaroj me gojë dhe po i përgjigjem, kujt po i përgjigjes thirrës së Allahut me gjimtir. Edhe Ramazani tek ne të nderuar nuk kërkohet prej nesh vetëm se të ndaluarit prej hajes dhe pijes. Por të kine kërkohet që spari të pastrojmë zemrat tonë, apo thënë drishe të pastrojmë kalbin tonë, apo thënë drishe të bëjmë ndërmjet, dhe më thënë, të jemi ndërmjetësues mes të mirës dhe të keqes, po thënë drishe e mira mund të gjej vetëm në muajin e bekuar të Ramazanit, sepse vetë thëtë pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu Gjelle Gjelalu wa Gjelle Shanu, në muajin e bekuar të Ramazani Sherifit, ju ja ka ndaluar shejtanit, apo thënë drishe iblisit, ja ka ndaluar. Dhe më thënë të polemizoj me besimtarët e vërtet, ja ka ndaluar derën, apo thënë drishe e ka mbillur derën e gjehenemit, por i ka mbillur vetëm derët e gjennetit, e një ndër derët e gjennetit e mnohet vetëm me termin e agjëruesit, ajo është emri Rejan. E këtë dhe ta kese vetëm se besimtari musliman, i cili i përgjigjet thënë drishe, i përgjigjet me atë modestin e ti, i përgjigjet thire sa Allahut Gjelle Gjelalu o Gjelle Shanu për ta kuptua, dhe më thënë për ta kryer këtë obligim farës që e ka nga në Allahut. Pika tjetër besimtar, musliman, vlezër dhe motra, në muajin e bekuar të Ramazani Sherifit është edhe zbritja e Kuranit që shenjohim na. Në këtë zbritje të Kuranit, Allahu Gjelle Gjelalu wa Gjelle Shanu në jep argument të bukur të qartë dhe thëtë, Shahru Ramadan e ledhi unë zile fihi l-Kur'an, hudelin nasi wa bejginati minel huda wal furkan. Allahu Gjelle Shanu hu wa Gjelle Gjelal në këtë ajet kuranor thëtë, ne kemi zbritur Kuranin, kur e kemi zbritur? Në muajn e shenjtë, në muajin e bekuar, apo si që thamë më lartë në sultanin e të gjithë muajve tjerë, a ishte muaj Ramazani Sherifit. Allahu Gjelle Gjelalu, o Gjelle Shanu, zbritjen e Kuranit, kër ja ka bë umetit e pejgamberit alayhi salatu wasalam, nuk e ka bë vetëm në qëllim që ta obligoj apo thëndrishe t'ja kanos qefe, thëndrishe t'ja izoloj qefet e tia. Por Allahu Gjelle Shanu hu o Gjelle Gjelal deshtit nëzirë në pah një urësi shumë të bukur dhe shumë të qarë për njëriun që me një mendje të ngritur dhe të shëndosh a i të njohë Allahu Gjelle Shanu hu o Gjelle Gjelal a i të njohë ligjin e Allahut sepse të ndëruar me një vend, me një shtet, me një familje, me një fe, me një shkoll, me një pun ku respektohet dhe është në pa është prezent ligji, atër sigurisht se do të kese hajrë dhe dobi. Edhe kështu Allahu Gjelle Shanu hu, o Gjelle Gjelal, deshti që neve të na tregoj se nëse na si besimtar musliman po e marim dhe po e përdorim ligjin Allahut për të mirë dhe për pun të hajrit dhe të bereqeshme dhe shtim në punën tonë me gjimtirët tonë në praktik, sigurisht se atëherë ka hajrë, ka dobi dhe ka bereqet. Edhe kjo është një urtësi shumë e bukur dhe shumë e qartë. Po të nderuar në Ramazani Sherif, që është një pikë e fundit, që nuk duhet zgjatem shumë që dalë prej minutazhit, është ndryshimi. Apo thëmë ndryshe kthesa në rrugë të vërtet. Rruga e vërtet, rruga
e ndryshuar, rruga e dritës, rruga e hajrit, rruga e shëndosh, rruga Allahut dhe rruga e xhennetit. Ki ndryshim të nderuar dhe të respektuar vëllezër dhe motra besimtar musliman, bëhet në atë kur na si besimtar musliman, po I kthehemi rrugës së Allahut xhelleshanuhu ve xhellejelal. E kthimi te rruga e Allahut, kush I kthehet ai është I shpëtuar, e kush ja kthen në rrugës së Allahut shpinën, ai është I humbur në këtë botë dhe në botën tjetër. Në Ramazan të nderuar dhe të respektuar besimtari musliman, kur fillon të ndryshoj nga vetja ti qoftë në pikpamjet të fizikut të ti dhe në atë shpirtërore, atërë në Ramazan, besimtari musliman atë ndryshim e quan falë kujt besimit të vërtet dhe angazhimit të vërtet dhe kuptimit të vërtet. Kur thamë më herët se kjo rrugë kërkon shumë punë, kërkon shumë angazhim, kërkon shumë mundë, Unë du t'i ndaj në dy pika, rruga e parë është rruga e mirësis në Ramazan. Kë rruga e mirësis në Ramazan I shërif kërkom prej nesh sa më shumë falenderim, sa më shumë hëmë të falenderojmë Allahun gjelle gjelalu vë gjelle shanu, të falenderon zemra jonë Allahun gjelle shanu vë gjelle gjelalu, të falenderon syri Allahun gjelle shanu vë gjelle gjelalu, Ta falenderon Allahun gjaku, ta falenderon Allahun shpirti, ta falenderon Allahun truri, ta falenderon Allahun gjellëshanuhu e gjellëgjelal, gjdo gjimtir të cilën e kemi falë Allahut gjellëshanuhu e gjellëgjelal. E ai njeri I cili është prezent në këtë rrugë dhe është falenderues, sigurisht se ai njeri I cili është falenderues ndaj Allahut, është ndaj falenderues ndaj vetë vetës, është falenderues edhe ndaj vetë vetës. A njeri cili është mohues ndaj njeriut, a njeri është I mohues edhe ndaj Allahut, është mohues edhe ndaj vetë vetës. E kjo rrugë e mirësis është rrugë e cila të qonë tamam ashtu si që ka quajtur Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelal, miqt e vërtet, e miqt e vërtet janë miqt e Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelal. E pika e dit e rrugës është Rruga me probleme, rruga me telashe, rruga me sprova. E këtë rrugë, Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelal, pret prej besimtarit musliman, që në këtë rrugë ajtë jese durimtar. E këtu të nderuar dhe të respektuar gjemat dhe zër dhe motra, Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelal, pret prej besimtarit musliman, që në muajnë e bekuar të Ramazani Shrifit, tjetë sa më shumë falenderues, sa më shumë solidar, sa më shumë durimtar dhe sa më shumë një njohës kundrejt mirësive të Allahut Gjellëshanuhu vë Gjellëgjelal. Andaj të ndëruar dhe të respektuar, ju dëshiroj që të kalojmë këtë muaj të bekuar në në mëshirën, në në rahmetin Allahut dhe ne duke mos undalur as pak vetëm e vetëm që të knaqim madhërinë Allahut Gjellëshanuhu vë Gjellëgjelal. Të ndëruar dhe të respektuar, ju dëshiroj që ki muaj tjese muaj I rahmetit, muaj I taubes, muaj I kthesës, muaj I istikfarit, muaj I pendimit, muaj I mëshirës, muaj I shëndetit, muaj I cili është besimtari vërtet, sepse në këtë muaj dalohet e vërteta dhe jo e vërteta. Andaj të ndëruar dhe të respektuar, ju dëshiroj që Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelal që mbroj, Dëshiroj që Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelal tjetë gjithmon me ju tek familjet tuaj dhe tjese tek një jetët tuaj. Amin, amin, amin. Ibadallah, e kulu kauli hadha, wa staghfirullahi li, wa lakum, fa staghfiruhu, yaghfir lakum.